pasi e kanë mësuar në teori, tani edhe do të eksperimentojnë. Në këtë formë do të bëjnë hedhjen e kaliumit si një element kimik në ujë. Ky aktivitet po zhvillohet nga nxënësit e shkollës fillore Qrem Qabej në Vushtri në kuadër të një panairi shkollor. Përveç kimisë, nxënësit shpalosën disa nga mësimet edhe në lëndën e fizikës e biologjisë. Në këtë fundit, të rinjtë e të rejat po praktikojnë edhe caktimin e grupit i gjakut për prindërit dhe vizitorët e këti panajri shkëncor brenda hapsirave të shkollës. Me anë të antigenve, na duhen gjamat dhe gjilpanat cilat na duhen me përcaktu grupin e gjakut. Ma dje, ky institucion arsimor e ka edhe grupin e letrarëve të cilat kanë botuar disa libra e gazet në emër të shkollës. Për krejt këto suksese, drejtori shkollës thotë të jetë shumë krenar. Si në letërsi, sport, art e shkencë. Kjo dëshmohet për çdo ditë, në gorat e ndryshme, në nivel kombëtar, si dhe në testet e maturës kombëtare, ku për herë jemi në krye të vendit. Kësi panajirin nxënësit me mbështetjen e drejtorisë shkollës, thanë se do të organizojnë çdo vitë.